vive spesso ja jepim. Kështu që i shojnë, i kanë veshur aktoret në filma. Po ti rikthehemi mund të gjejmë aty fustanet tuaja. Kush i ka veshur Raimonda Bulku, Eva Liga ka pasur një gatë. Ato që nuk kanë qenë primaret. Po, rolet pak më episodike ose po. Jo protagoniste. Po janë ato kushte shumë interesante dhe këto rrëfime që vinë sot. Mirë, a zoti Krisaq, prej kohësh në fakt ju s'keni realizuar më filma apo jo? Jo. Nuk kam realizuar. Ka qenë një zgjedhje juaj apo thjesht kanë ardhur rrethana të tilla? Jo, zgjedhje, por duke parë çdo gjë se si ishte, ndryshoi sistemi. Unë kalova pasaj pedagog në akademi. Aty sigurisht gjeta veten me studentët, punoja, bëja çdo gjë, bënim filma të shkurtër, bënim si thua, etyde, gjëra. Dhe pothuajse 8 vjet kam harxuar komplet kohën time për ata. Pasaj u largova se thash që të filloja të punoja. Ishte edhe kjo koha nuk ishte kaq e lehtë, është e vështirë. Ka probleme me nga krahu ekonomik tash, ka shumë probleme se ndërsa në krahun tjetër je i mirë. Atëherë nuk keni pasur të tilla. Jo. Por ama kishit shumë kufizime për sa i përket krijimtarisë. Sot mund bësh art lirisht, por është vështirë për të siguruar. Po. Kjo është. Por ama mund të krijosh sot pafund apo jo? Ashtu është, e vërtetë është, e vërtetë. Edhe mjetet rutina sot janë më të mira, ju shikoj domethënë. Neve në shkollë kishim mjete më të mira se sa kishim në kinostudio. Tregoj një detaj të vogël, kur gjironim te dimri fundit me digat ruse që ishin nga një kuintal dhe erdhën edhe Krisaj Dhamon shef gjerimit dhe na tha neve, po ju po hani dynjan, tha. Po ç'o të bëjmë, tha. Do të sjellu, tha, se kanë ardhur ca diga gjermane. Ato ishin 15 kile, një. Mendo me 100 kile, 15 kile. Dhe që aty pasaj patëm një, si thuash, një avantaj, u rritë ritmi i gjirimeve tjera, se këshu shkonte kjo punë, se... Pa. Kishte shumë probleme. Jam e sigurt.